Zoti Berisha është duke dalin nga Selia Blu, i shoqëruar si gjithmonë nga bodyguardët e tij dhe nga një grup simpatizantësh që e kanë pritur ato. Pritja më sa duket mori fund. Zoti Berisha ka vendosur që të dali nga Selia Blu duke përshëndetur simpatizantët e tij demokrat me flamurin e Partisë Demokratike dhe me flamurin e Shqipërisë. Duket se simpatizantët do ta shoqërojnë deri përpara kryeministrisë 26 minuta me vonesë. Në fakt, teksa pritej që protesta sotme të niste në orën 12 në bulevardin Ndeshmorët e Kombit përpara kryeministrisë. Për sa i përket çështjes së Mekrugoni Girls, sikurse Zoti Berisha e ka thirrur dhe e ka njoftuar që në kryeherës këtë protest, duket se ka një 30 minutë që vonesë. Zoti Berisha ka vendosur më në fund të dalë nga Selia Blu, duke mos e pritur kështu vendimin e gjykatës së apelit. Duket se po drejtohen pra në drejtim të kryeministrisë, është rruga e përhershme që ai ndjek nga Selia Blu, duke përshkruar pikërisht urën e lanës dhe duke u pozicionuar përpara kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit, atje ku e pret edhe një turm, le të themi, më e vogël në numër nga protestat e tjera, krahasuar me protestat e tjera kombëtare, duke i përgjarë gjithnjë më shumë protestave para parlamentit. Kanë qenë tre të tilla në fakt përpara parlamentit të Shqipërisë, ndërkohë që zhvilloheshin seancat e radhës dhe protestohej jashtë të saj.